Pes është ky edicion informativ i orës 22 në televizionin publik të Kosovës. Prezident Javjosa Osmani ka biseduar me ushtruesin e detyrës së ndihmës sekretarit amerikan të shtetit për çështje evropiane dhe euroaziatike, Philip Riker. Ambasadori Riker theksoi se SBA-ja inkurajon palët që të angazhohen në mënyrë konstruktive drejt arritjes së marrëveshjes ligjërisht të obligueshme, e cila do të rezultante në njohjen e ndërsjell Kosovë-Serbi. Ndërkaq, presidentja Osmani potencoi rëndësinë e përmirësimit cilësor të procesit të dialogut që bazohet në paprekshmërinë e territorit të Kosovës dhe karakterin unitar të shtetit e që i kontribuan paqes dhe prosperitetit në rajon. Si pasaj për Kosovën, ndryqimi i fatit të pagjeturve mbetet prioritet të cilin institucionet synojnë të shtynë për para dhe për këtë kërkoj për krahjen e SBA-s. Riker dhe Osmani diskutuan edhe për situatën pandemike dhe procesin e antarësimit në Bashkimin Evropian. Kryeministri Albin Kurti nesër udhëton për në Bruxelles, atje do të takohet me Presidentin e Parlamentit Evropian David Sassoli, si dhe me Presidentin e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen. Po ashtu pritet të takohet edhe me Shefin e Diplomacisë Evropiane Josep Borrell. Ndjekim deklaratën e zëdhënësit të qeverisë. Do të udhëtoj të martën për në kryeqytetin e Bashkimit Evropian, dhe do të ketë një vizit dy ditore, ku do të ketë takime me përfaqësues të lartë të Bashkimit Evropian. Prej tyre më të rëndësishmet janë takimi me Presidentin e Parlamentit Evropian, David Sassoli, Presidentin e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, përfaqësuesin e lartë të Bashkimit Evropian për politikë të jashtme, zoti Borrell, si dhe komisioner të ndryshëm e të rëndësishëm. Pas një kohë të gjatë muajin ardhshëm, kthehen në tavolinën e bisedimeve Kosova dhe Serbia. Sipas emisarit special të BE-s Josep Borrell, takimi i radhës në kuadër të dialogut ndërmjet Kosovës dhe Serbisë pritet të mbahet më 11 maj. Ai sot takoi presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić, ndërsa të njëjtën do të bisedojë me kryeministrin Kurti. Ndërkohë zyra e kryeministrit njofton se nuk ka marrë kurfar ftese as njoftim për takim mes Kosovës dhe Serbisë më 11 maj. Ndoshta kjo mund të ketë qenë ideja apo edhe dakordimi me Beogradin, por jo me neve. Datat, vendet dhe agjendat e takimeve kanë kuptim dhe zbatim kur merremi vesh, jo kur imponohen një anshëm, ka shkruar zëdhënësi i qeverisë për parim kryeziu. Në Shqipëri po vazhdon procesi i numrimit të votave për zgjedhjet parlamentare. Si pas rezultateve të deritanishme, Partia Socialiste kryeson me 457.601 vot, e pasuar nga Partia Demokratike me 366.787 vota. LSI deri më tani ka marrë 64.057 vota, kurse PSD 20.735 vota. Kryetari Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Ilirian Celibashi, ka thënë se rezultati për partit mund të dihet të marrë martën pas dite. U kthehemi zhvillimeve në vend. Zëvendës Ministri i Drejtësisë Blerim Sallahu ka bërë të ditur se kanë dorëzuar kallëzim penal në Prokurorinë Speciale ndaj ish-ministrit Selim Selimi dhe drejtorit të shërbimit korrektues të Kosovës Nehat Thaçi. Sallahu gjithashtu njoftoi se kanë anuluar kontratën ku ishte dhënë në shfrytëzim prona e Ministrisë së Drejtësisë sipas tij pa bazë ligjore. Një anshëm kemi anulluar kontratën kriminale për mes të cilës persona të papërgjegjshëm kanë dhënë në shfrytëzim pronën mbi 2 hektar të Ministrisë së Drejtësisë personit juridiko privat pas një bazë ligjore, ka shkruar në Facebook zëvendës ministri Sallahu. Seanca plenare e Kuvendit të Kosovës ka nisur me përplasje pozit-opozit. Opozita pati kritika për mungesën e programit qeverisës dhe çështjen e dialogut, heqjen e shtesave për punëtorët shëndetësor dhe tema të tjera. Në Kuvend u debatua edhe për situatën me pandeminë COVID-19, ku pati kritika nga deputetët opozitar për mungesën e kryeministrit Kurti në këtë seancë.
Ministri i Shëndetësisë Arben Vitian në fjalimin e tij për diskutimin e situatës me pandeminë ka thënë se janë në rrugë të drejtë sa i përket sigurimit të vaksinave anti-Covid. Presim edhe kontingentin e dytë vaksinave nga COVAX dhe tani jemi në bisedime të drejtë për drejta me të gjitha kompanitë prodhuese. I shpejt ka qenë reagimi i ish-ministrit Armen Zemaj, i cili ja numëroi disa nga dështimet që sipas tij janë evidentuar në 30 ditëshin e qeverisjes kurte. Aty i keni edhe 10 milion tjera të aprovura një anar nga qeveria Republikës së Kosovës si shtesë buxhetit apo sektorit të shëndetësisë në përmbaldje me pandeminë. Vitia Zemaj kanë replikuar ashpër edhe për 20 autoambulanca të blera. Ndërko, deputatet opozitar kanë kritikuar edhe të parin e ekzekutivit Albin Kurtin për mos prezencë. Do duhej të nxjerrë Kosovën nga kjo hartë e dështimit dhe nga kjo hartë e vdekjes se njerëzve. Dhe nuk mendoj që ka tema transishme se sa sot vjen të kryeministri dhe të debaton të mënive. Mbani mend, çdo 2 orë, këtu një qytetar i Kosovës vdes për shkak të pandemisë. Kur kjo seancë të ketë mbaru, dy qytetarë tanë, prindër e fëmijë, dikuj do të kenë dërruar jetë për shkak të Covid-19. Ndërprejeni me njëherë presionet ndaj bizneseve edhe gjobat ndaj qytetarëve. Opozita ngriti shqetësim edhe për mungesë të planit qeverisës për çka u përgjigjen zyrtarët e vetëvendosjes. Po bën 4 muaj të mos kemi një dokument me cilin ju i adresoni qytetarëve dhe ju adresoni çështive. Në mungesë, a e mbanin mend kur e ka prezantuar zoti Ramush Haradinaj në këtë kuvent programin qeverisës? Me 10-7 Në këtë seancë, pushteti është kritikuar edhe për uljen e shtesave ndaj pensionistëve, numrin e vogël të testimeve, numrin e lartë të vdekjeve të pacientëve të infektuar me virusin korona e në veçanti numrin e vogël të vaksinuarve në vend. Po ashtu, në këtë seancë u bë edhe shqyrtimi ndryshimeve në kodin e procedurës penale në nenet për gjykimin në mungesë. Pozitë e opozitë votuan pro këtyre ndryshimeve. Si do qoftë, tashmë Komuna e Prishtinës ka filluar përgatitjet për vaksinim eventual masiv të popullatës, kurdo që kjo i kërkohet nga qeveria e Kosovës. Komuna e Prishtinës ka filluar përgatitjet për vaksinim të mundshëm masiv të qytetarëve. Këtë ka bërë të ditur në kryetari i Komunës së Prishtinës, Muhedin Nushi, i cili tha se janë duke e përpiluar planin për shpërndarjen e vaksinave në qendrat e mjekësisë familjare nëse kjo u kërkohet nga qeveria. Na së bashku me ekipin emergjent ose me shtabin emergjent Komunës së Prishtinës jemi duke përpilu një plan se si do të mund në rast të kërkesës nga ana e qeverisë se si do të mund të shpërndajmë, domethënë edhe në qendrat e mjekësisë familjare, sikur se edhe në qendrën kryesore të mjekësisë familjare, hapësirat për vaksinim masiv për qytetarët e Komunës së Prishtinës. Edhe Rezart Halili, zyrtar i qendrës kryesore të mjekësisë familjare në Prishtinë, tha se janë të gatshëm të ofrojnë të gjitha shërbimet të cilat ndërlidhen me imunizimin ndaj COVID-19. Fillimisht kemi filluar me qendrën nitetore, e cila ende do të jetë si pikë kyçe e ofrimit të imunizimit për qytetarët e Prishtinës, por nëse nevojitet nevoja, ne jemi të gatshëm që këtë shërbim të ofrojmë edhe në qendrat tjera të mjekësisë familjare, duke ofruar ekipe, do me thonë, të mjaftueshme për këtë shërbim. Njëkohësisht, e kemi mbështetjen edhe të ekipeve mjekësore të forcave të sigurisë të Kosovës. Tutje u tha se qytetarët duhet të jenë të vëdijshëm që vaksina është zgjidhja vetme në këto raste kur kemi pandemi globale. Edhe qytetarët tashmë po shprehen të gatshëm të vaksinohen pas ardhjes së dozave tjera të vaksinave kundër COVID-19. Megjithatë, disa prej tyre ende kanë hezitime. Ardhjen e vaksinave tjera po e presin qytetarët ku kanë shprehur gatishmëri t'i marrin ato, sikurse Musa Prilvukaj, i cili thotë se nuk heziton ta marr vaksinën anti-Covid, përkundrazi ai e sheh obligim një gjë të tillë. Unë ndi si obligim e marrë atë, edhe do të marrë. Tash, përveç
mbrojtjes organizmit që i ka tash janë ato gjëra administrative, për shkakun se ti kërkon aeroport, ku do të thosh? Unë e besoj që është e arsyeshme me marr vaksinën. Do të më bazuar në mjekët internacional që e kanë miratu këta, kështu që unë jam për. Për në qëse institucionit e marrën edhe mantel barët pëse në atë të hërëm me izitu më së më marrë. Por ka edhe nga ta që kanë shfaqur mos besim ndaj vaksinës anti-Covid. Unë e për veti jo, me familjen tem jo. Arsyeja është se nuk kam një farë besimin to, kam njerës shumë tofër familjes që janë jashtë. Më kanë informu për qitë vaksinën që është orte na, që kanë probleme me to edhe për qatë shkak. Kujtojmë që Kosova ka pranuar 24.000 dozat e vaksinave anti-Covid me 28 mars të këti viti, por akoma nuk ka dozat të reja. Ndërrojmë temë. Në parkun e inovacionit në Prizren që menaxhohet nga GTZ-ja Gjermane, u vendosën 6 kompani të para. Kryeministri Albin Kurti ftoi bashkëdhëtarët ndërmarrës që të shfrytëzojnë këtë platformë dhe të sjellin investimet e tyre në teknologji, industri e bujqësi, si dhe fusha të tjera profitabile. 6 bizneset e para do të vendosen në parkun e inovacionit në komunën e Prizrenit. Mirëseardhje bizneseve në këtë hapësirë ju uroi kryeministri vendit Albin Kurti, i shoqëruar nga ministreja Rozeta Ajdari. Qeveria jonë e sheh ITP-n si një katalizator të rëndësishëm në modernizimin e ekonomisë të Kosovës dhe hapjen e vendeve të reja të punës, tha Kurti. Ne jemi plotësisht të përkushtuar që ky projekt të jetë tregim i suksesit. Jam i sigurt që Prizreni, si kryeqytet kulturor dhe me traditë të lashtë të tregtisë, do i mirëpret bizneset që do të hapin vende të reja të punës e të cilat do ta zhvillojnë ekonominë lokale. Sa më shumë investime, ekonomi, zhvillim, punësim, aq më mirë jo vetëm për shoqërinë, por edhe për politikën. Ambasadori Gjerman në Kosovë tha se ITP është simboli i bashkëpunimit të përbashkët Gjermani-Kosovë dhe shquhet për qëndrueshmëri e inovacion dhe vend dhe pune për të rinjtë. Most important thing also here. Është shumë e rëndësishme të jemi në Prizren dhe të shohim se zhvillimi nuk po ndodh vetëm në kryeqytet, po ngjashëm si në Gjermani në tërë vendin. Të shpresojmë se me kalimin e pandemisë, gjërat do të shkojnë mirë dhe ky projekt do të jetë një histori e suksesit. Nga këtu kryeministri i vendit ftoi bashkëdhëtarët ta ndërmarrës që të shfrytëzojnë këtë platformë dhe të sjellin investimet e tyre në teknologji, industri e bujqësisë dhe fusha të tjera profitabile. Grupi i parë i kompanive prej 6 bizneseve përfshin sektorin e industrisë kreative dhe kulturore, automatizim industrial, shërbime gjysore, arsimi dhe trajnime e të tjerë. Parku disponon 56 objekte dhe hapësira të tjera për zhvillim të mëtejmë. Ndoqët lajmet në RTK, miru pashë.